Kime, ajo makina e parë e parave, ka shumë ishte dëmtuar sa seste do të fare nga përplasja? Më zini pak video në Report TV-s. Ishte me gomë të qarë. Video në Report TV-s. Makina e dhe me goma të qara me disje vrapon, nuk është set. Goditja automjetit nuk është ballore, siç u debatuar. Është anësore? Është ndanësore. Është godit në pjesën e gomës. I vjen nga përballë. Është poso i patjetër që nga përballë, por goditja ballë përballë është goditje që shkakton ato pasojë si vetë lenci. Si mund të jetë? Nuk e Zira ti ku ishte dhe ma bëj stop kamera. Ja, stop këtu. Duket që makina është e rënë në gomën e djathtë. Është goditur, po është goditur ballore, se po të godita janësore duhet goditje në të majtën. Pyetja ime është teknike. Kokë më kokë. Jo kokë në kokë, po është me goditje. Goditje dhe makina është... Makina rrotën e djathtë e ka nuk pak shumë. Ajo makinë me atë dëmtim të gomave, nuk ecën dot, nuk merë Po dot? 100-200 metra pa tjetër me që ecën. Pa ajde ishte shpëtimi, se ja ka liru rrugën ato. Ja ku është makina që i zuri rrugën? Jo, e ka liru, unë e thashtë të makinat janë paralel. Është e para grabitje që makina i vjen nga përballë. Makina i vjen, ne nuk e dim piknisjen. Nëse është nisur nga Rina si... Mund ndërhyj pak? Po, pyetja e dytë. Me aq informacion sa kam edhe as sa kanë deklaruar edhe vetë punonësit e policisë, nuk kanë qenë përballë. Kanë qenë nga mbrapa. I ka parakaluar, i kanë prerë rrugën dhe makina tjetër e para ka goditur makinën e parë, Jeepi, ndërsa Forestrada tjetër tip Nissan i kanë zënë rrugën makinës së dytë. I ka prerë për të mos. Tani ose gënjejnë ata. Po vetëm se ka një gjë. Edhe po japin deklarimet të rrema. Si mund të po të goditej anash, duhet goditej goma tej, që do ishte paralel. Si është goditur goma e kundërt, vetëm nëse kanë qelluar me armë. Është futur në parakalim dhe e ka goditur, i ka prerë rrugën. Po pra, në shanse se janë të dy makinat me kokë sipër. Makinat rrotullohen, nuk e di nëse ka bërë dikush Jo, po në aksident. këtë rast është goditur goma e kundërt, vetëm nëse kanë qelluar me armë goma. Nuk është goditur kokë, është goditur goma në krahun e majt. Makina, Blendi është... Nxirre, afroje pak videon më shumë. Janë versione të kota. Makina ka ardhur nga përballë. Dyshimet janë. Shive, stop, mbaj këtu, shive. Makina është anuar nga kjo anë. Makina ka ardhur nga përballë. Është animi rrugës. Makina ka ardhur nga përballë. Nga krahu shoferit është prerë rruga dhe është Dhe Jeepi është krejtësisht me fytyra ndeja. Absolutisht fare. Shkolla e dëmtimit nuk është aq e lartë sa kjo mos largohet nga makina. Ka drejt hoxha. Pyetja ime është për policinë që e ka kthyer mjetin. Makina ka ardhur. E keni parë mjetin, ai mjet nuk ecste më fare, se do tej. Është një proces hetimor që po vazhdon vendimi i fakteve, i provave, ekspertimi i mjetit, pyetja të shpitarëve, Është pa kundërshtimi që makina ka ardhur nga gjarës, çon në dokument Ka një version tjetër, ne nuk dim piknisjen e makinave të grabitësve. Kam dhe pyetje atos. Po, sa ta marroj. Makinat për piknisja makinave dihet i kanë ndjekur gjatë gjithë rrugës. Vetë punonësit e policisë thonë që ata na bënin me drita dhe tetonin të Punonësi thot patrulla kur ai thot patrulla pasi ka thoni që makinat e kanë ndjekur nga mbrapa, akore do të ardhur nga përpara. Kanë parakaluar dhe kanë goditur. Zoti Loka por qesh sepse e di po nuk e thot. Është pjesë e hetimit. Nëse këta e pas kanë ditur që i pas kanë ndjekur për shumë kohë. Po çfarë thua? Po ja